Dikur kemi dëgjuar më shumë për të, mirë po edhe pse u largua, ai në hesht të zhvilloj atë që dim më së miri, muzikën jazz. Kitaristi Armen Xhaferi po vjen me një projekt më ndryshe. Për me bo diçka mirë, po du të më organizu, me thirë njerëz, me ushtru, me punu, për me kallzu diçka interesant. Thjesht. Sonte kena me performu këngë tona, originale, edhe kemi disa këngë tradicionale. Ishtë ambasada austriaki që e bërja atë bashkë me artistët e tjerë për një koncert për publikun prishtinas. Një melodi e lind nga gitara, po përcillej edhe nga baterisi austriak Wolfi dhe organoja e Christianit. Një jazz trio, si një organ, duhet të zgjellësh një rol, sepse ti luan basin, që është pjesa më e rëndësishme. Pra kjo nuk është gjëja që një instrumentist i thjesht do ta bënte. Kjo na personifikon, kjo zhurmë speciale që organi bën në këtë trio. Tashmë një trio e famshme ata kanë kohë që bëjnë muzikë bashkë. Është hera ime e katërt apo e pesë në Kosovë. Unë e njoh Armen Xhaferin nga koha kur isha student në Universitetin e Muzikës në Graz. Edhe ai ishte aty student dhe ne u bëm shok të ngushtë. Ai gjithmonë më ftonte të vija në koncertet e ndryshme që mbaheshin këtu. Ne njihemi për më shumë se 10 vite. More than 10 years now. Për më shumë se 2 orë, Armendi, Christiani e Wolfi, për publikun e teatrit Oda, luajtën muzikën e tyre të preferuar jazz me elemente tradicionale shqiptare. Kjo është një koncert për mu, edhe si muzikant, edhe si ndëgjus, shumë i mirë se ardhën. Ndryshe është kur të i bjen me shokën, ndryshe kur të ndëgjën. Unë e përjetova knacin me ndëgju një herë e mirë, kështu, se këm ndëgju me vite. Edhe mu i me thonë që është një diçka e mirë që ka ndodhë, jo vetëm për neve muzikantat, po për gjitha dhurust e muzikës jazz, edhe posaçërisht të autorit tonë, Armen Xhaferit, i cilu prezentu me komponimet e veta kryesisht. Kjo nuk ishte nata e fundit që këtë artist performuan, si pjesë e turneut që nisi në Gjakov, vazhdoj në Prishtinë, dërsa do përfundoj në Shkopë.